Mbrëmja dhe mirë se erdhni miq të Kubit Sportiv. Mbrëmjen e sotme mbyllet kompeticioni i UEFA Europa League me përballjen mes Sevillas dhe Romës, me dy skuadra të cilat kanë arritur të bëjnë mjaft mirë duke shkuar deri në stacionin e fundit të këtij kompeticioni. Roma, e cila vetëm pak ditë më parë eliminoi Leverkusenin, ndërkohë në anën tjetër Sevilla mposhti Juventusin duke shmangur kështu një finale plotësisht italiane. Për të diskutuar për këtë finale të Europa Ligës, po ashtu dhe për çfarë ka ndodhur në kampionatet kryesore në Europë, me mua në studio është kolegu gazetar Rozal Brika. Rozal, përshëndetje, miq të mirë. Përshëndetje. Ndërkohë, nga Kosova në lidhje Skype është dhe kolegu gazetari dhe komentatori Naim Selmani. Naim, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Përpara se të nisim bisedën për Europa Ligën, sigurisht dua të ndjekim një material që na jemi finalen e sotme dhe rikthehemi e diskutojmë në studio. Rozal, benisim bashk Roma dhe Sevilla. Roma në fakt që ka qenë vetëm një herë nëse zgaboi në finalet e Europa Ligës, e ka humbur me Sevillan që është rekordmenja, 6 trofe të fituar. Si e shes si përballje? Në fakt media ditën e sotme kanë cilësuar si një përballje mes Sevillas dhe Mourinho's. Sevilla së pamposhtur në Europa League dhe Mourinho së pamposhtur në kompeticionet europiane. Kështu që do jetë një duel interesant mes Sevillas dhe Romës. Shihet si një duel që pritet të prodhoj spektakël, janë dy skuadra do të thoja më të mira të këtij kompeticioni, edhe pse mendoj që do të ishte Juventus Roma, por Juventusi dihet se si shkoi këtë sezon, kështu që Sevilla ne kemi si një specialiste në këtë kompeticion, ka fituar 6 herë në 6 finale që ka marr, që ka qenë pjesë e finales. I ka fituar gjitha finalet, kështu që është specialiste. Nga ana tjetër kemi skuadrën e Romës që ka José Mourinho që ka sjell një eksperiencë të madhe. Sezonin e kaluar fitoi Conference League, ndërsa këtë sezon synon Europa League. José Mourinho nga ana tjetër ka fituar në 2017-ën me Manchester United, fitoi 2-0 ndaj Ajaxit, kështu që është cilësohet si një specialist që do pritet ta ndihmojë Romën. Duhet specialistësh, por Rozal, me që ti e përmendë pak Juventusin, ditën e djeshme nuk e di ka pas një lajm për një tjetër gjob, nuk e di çfarë kanë deklaruar mediat italiane. Po në fakt ditën e djeshme ishte një tjetër gjë për skuadrën Bardezi, arriti një akord me Federatën Italiane për çështjen e pagave, sepse kishte abuzuar me paga gjatë kohës së pandemisë, kështu që arriti një marrëveshje me Federatën që mos kishte dënim me pikë për sezonin e ardhshëm. Pat një pranim faji. Besoj që tani është mbyllur me Federatën Italiane, por ka hesapet spalare me UEFA. Kështu që pritet një dënim gjatë muajit qershor që besoj do jetë me një sezon ose dy sezone jashtë kompeticioneve europiane. Okej. Naim, përpara se të të pyes pak për finalen e Europa Ligës, ndjendo pak keqardhje për Juventusin, mënyrën se si po trajtohet skuadra Bardezi në Itali? Boni për shtypje pak më herët reagimi i José Mourinho's për këtë situatë nuk u pajtua me faktin që është derdhur djersë dhe në këtë fazë kampionatit pastaj të hiqën pikët. Por kjo që përmendi edhe Rozalbi edhe që është komuniku tashmë nga media italiane është një farë lloj pranimi i fajit kur janë punat e paga gjatë pandemisë. Unë mendoj që në fund fundit është vendimi drejt për tash nuk ka përfunduar i gjithë procesi sa i përket arenës evropiane pasi e ka atje një problem të pasgjithur sidomos me Aleksandër Çeferinin që i ka mbet hatrit e puna e Superligës me ish presidentin e Juventusit dhe mendoj që e ka prit këtë moment Aleksandër Çeferin dhe nuk do të lejoj Juventusin pa e ndëshku pasi tash e ka momentin. E di edhe më herët që kur është folë për punën e parregullësive të skuadra Juventusit, vetë Çeferin ka kërku nga Federata Italiane që në momentin që merë vendimi për dënimin e Juventusit i komunikohet edhe UEFA-s një lajmi til që më pas në ndërmerën papat edhe nga ana e UEFA-s sa i përket Juventusit. Okay, tash, po. Ndëshkosh me pikë në fund kampionatit me të vërtet është e fështirë, po në momentin kur gjindër fajtorë me ndoj që në aspektin sportive hep një shambull për ekipe tjera që nuk tolerohesh. Okay, nuk tolerohen këto skuadra që unë mendoj se janë skuadra të dobta deri diku sa i përket mund të themi asaj forcës jashtë fushës, nuk po flasim në fushën e bletë, po për të rikthyer edhe një herë tek finalja, e ka mundësinë José Mourinho që të fitojë një tjetër kompeticion vitin e shkuar në Conference League në Tiranë që mposhtën Feyenoord me skuadrën e Romës, ndërkohë sot përballet me Sevillan. Unë nëse merremi me përqindje, unë mendoj që në këtë rast Roma me Mourinho në kryon, mendoj që është përqindja 55 me 45 në favor të Mourinho. Nuk e di, e kam një farë lloj
ndjenje që Mourinho është një farë lloj mjeshtri që edhe në të kaluar futbollist ndoshta edhe mesatar ka ditë me i shfrytzu maksimumin e tyre në kompeticionin sidomos evropiane. Mos harrojmë me Interin çfarë mrekullie ka bërë me tripletën, me nuk mund të themi që ka pasur Interi super ekip. Ka arritë me eliminuar një skuadër si Barcelona. Prandaj unë e shoh pak as një farë lloj favoriti Jose Mourinho, por nuk po flasim për përqindjet më. Do thotë, është fije holl, pasi edhe Rosalbe përmendi më herët që kemi të bëjmë një Sevilla që është mjeshtër i këtij kompeticioni. Pra, fitohet kjo garë 6 herë, nuk fitohet me fat. Mirë, po për të folur pak, Roma është skuadra absolutisht pa pikë historie në Europë, përveç Conference League-s, nuk është se Roma ka pasur. Të fakt e theksoi dhe Jose Mourinho që në hyrje të konferencës për shtyp që ditën e djeshme, u shpreh që nëse do merrni me historia, atëherë ndeshja është e mbyllur. Po ndeshjet të tilla nuk luhen me histori, por luhen në fushën e lojës. Kështu që fusha e lojës, në fushën e lojës Jose Mourinho besoi është favorit ndaj çdo trajneri tjetër, sepse është një trajner që ka eksperiencë të madhe në kompeticionet europiane, është mësuar se si të fitojë. Edhe me skuadrat më dobta, ka qenë me Porton, ka fituar me Interin, ka fituar edhe me Manchester United, nuk kanë qenë skuadrat më të mira të mundshme për të fituar në kompeticionet që ai ka marrë pjesë, kështu që është një trajner fitues që arrin të marrë më të mirën e futbollistëve që kanë në dispozicion. Edhe pse ne në fakt nuk na vjen mirë kur flasim për marrë shkumbullin i cili nuk është se është aktivizuar shumë me Jose Mourinho, ka pasur një rënje të rendimentit të tij në vitet e fundit, por Jose Mourinho ka merë më të mirën e futbolistëve që ai dëshiron, ka disa karakteristika që ai përdor në formën që ai dëshiron. Po bazuar këtu në nivel kampionatesh, La Liga me kampionatin italian me këtë sezon, Sevilla mos gaboj e ka mbyllur në vendin e 11, në kohë që Roma është e 6-ta. Pak a shumë aty në nivel të dyja skuadrat nuk kanë një superioritet do të thoja sa i përket futbolistëve që kanë në përbërje, por besoj do jetë eksperjenca te Roma. Dhe nga ana tjetër kemi eksperiencën e Sevilla si ekip. Çojm kush do fitoj Sevilla apo Mourinho. Ndërkohë, na im tre skuadra ti po. Jo më kot Rosalbi i lidhet kjo që tha Rosalbi me atë hyrje të misionit që krahasimi kur është bën këtë ndeshje nuk është bën Sevilla kundër Romës, po është marrë si portretizim Jose Mourinho dhe Sevilla. Prandaj në këtë rast mendoj që është pesha e trajnerit kundër ekipit spanjoll. Kur bëhet fjalë historia. Po, tek historia, Naim, kur flasim për Mourinho, prekin vetëm pjesën që ka fituar trofe, apo flasim dhe për vite gjitha ku ka munges trofe, shumë mund them deri diku afër një dështimi. Për cilën pik flet historia, atë pozitive apo atë negative? Jo, në rrofshin e futbollit dhe në rrofshin e Mourinhos definitivisht lidhet për suksesin. Mendoj që një trajner nuk ka gjasa që ndroi në skenën evropiane të futbollit duke qenë vazhdimisht i suksesshëm, non-stop. Ka me pasë rënje pa tjetër. U mendoj që Mourinho ka marrë në rast të caktume dhe skuadra që kanë qenë në forën ndoshta ma dopt të në tyre dhe ka rritë. Tek Chelsea e mbyllin vend 15 nëse unë nuk gaboj. Enrico ka përtashtuar Naimin. Ka dhe një fakt interesant. Mourinho arrin të marrë më të mirë në kompeticionet europiane, jo në kampionat. Sepse kampionati dihet që është i gjatë edhe e ka më të vështirë të marrë nga ekipet e tij. Ndërkohë që në Champions League apo në Europa League ka mundësinë e tij që të adaptojë skuadrën në mënyrën që të fitojë në fund. Jo me spektakël, por arrin të fitojë me mënyrën e tij, duke parkuar ato buzë ndoshta renditjen në kampionat si do të kualifikohesh. Nëse do ta shohim edhe mbrëmjen e sotme, se nuk e di, formacionet besoj për pak minuta do të dalin. Po, një formacion është në fakt. Mourinho besoj do luaj në mbrojtje. Sevilla nga ana tjetër do sulmoj. Do jetë një përballje interesante, por që kështu jemi mësuar ta shohim Romën e Jose Mourinhos edhe në ekipet tjera ku ka qenë Mourinho. Okej, pyetja qëndron, por si do të shkosh në Europë? Ti po më thua mua luajnë vetëm në ligat europiane. Si do të shkosh në Europë kur ti nuk je renditur as në 10 më të mira, megjithëse tani 7. Jose Mourinho Roma sezonin e ardhshëm do luajnë Champions League nëse fiton sonte mbrëmje. E përfundoi sezonin e tij. S'ka nevojë fare të luftoj për kampionatin. Absolutisht. Është e thjeshtë. Është edhe një element interesant ashtu. Të dyja skuadrat sikur kanë hecë dorë për kampionatet edhe synimin e vetëm e kanë dalën në Evropë përmes finales së Ligës së Evropës. I shohim kampionatin në komplet fytyrë tjetër. Për më tepër, Mourinho që duket sikur ka një siguri më të madhe edhe në javët e fundit kemi parë në kampionatin italian që ka lëshuar shumë skuadrën. Duket shumë i përqendruar, e kemi parë dhe në finalen e sezonit kaluar, nëse të kujtohet kur erdhi në Tiranë, ishte
shkaktoi një entuziazëm të paparë në Tiranë, sikur e donte shumë Shqipërinë, sikur e donte shumë kumbullën. Shkaktoi një situatë të tillë që ti ketë vëmendjen e duhur vetëm te ai. Edhe sot media italiane është Mourinho kundër Sevillës, siç po flasim edhe ne. Kështu që vëmendjen e ka fituar, shohim do të fitojë edhe në fushë. Po besoj është më favorit se Sevilla. Favorit un kam dyshimet e mia, gjithsesi ai në mendimin tënd personal e kam një pyetje, nuk e di. Natyrshëm, a mund të cilësohet Roma ndër skuadrat e mëdha? Mund të quhet një skuadër e madhe sot në këtë finale? Dhe çfarë mund të quhet Roma na ndjes Sevilla na anën tjetër që vjen si 6 herë fituese? Dhe një skuadër që e ka fituar nëse zgaboj në 3 apo 4 sezone radha zi edicionin e Europa Ligës. Me Romin që suksesin më të madh ka Conference League dhe nuk e di ka fituar një trofe diku rreth 50 apo 60 vite më parë. Po Roma është një farë respekti për pasi vjen nga kampionati italian dhe respekti të shkrim kampionatin italian, por në rrafshin evropian jo, mendoj. Mendoj që në këtë rast nëse folim bazë historisë në kompeticion, absolutisht Sevilla qëndron më lart në aspektin e historisë, tregojnë vetë trofet. Po ka diçka te Roma, nuk e di pse në arenën evropiane ekziston një farë respekti për skuadrën e Romës kur paraqitet në arenën evropiane. Për shembull, nuk është njëjtë për Lazion, nuk është njëjtë për Atalantën, që mund të ketë bërë lojra në 17 mira, po kur vjen puna te Roma, nuk e di, është pak asmë. Unë kam një emër na, besoj të njëjtin që është periudha e duhur. Të njëjtë arsye besoj me mua do të përmendi edhe ti. Të vetëm një emër mendoj se është ai që Romën deri diku e ka lartësuar, paktën në mendimin tim personal vetëm Francesco Totti që pavarësisht çdo oferte, pavarësisht gjithë skuadrave me Realin, me Barcelonën apo edhe emra të tjerë, cilët ju vënë nga pas për ta transferuar, qëndroi te Roma. Mendoj se kjo ka pasur një lloj impakti të madh, sepse po të flasësh për trofe, Roma është nga ato skuadra që mendoj nëse do ta krahasosh me një nivel deri diku një nivel mesatar, ose po, un kam diçka kundër Romës. Trofet po e sjell Mourinho. Nëse fitoson një trofe sonte u bën 2. Kështu që ç'a bëri gjithë karrierën Francesco Totti te Roma? E fiton Jose Mourinho për 4-5 sezone. Po në kampionat? Po do merja një krahasim shumë interesant, që e bëj gjithmonë edhe me veten time edhe me miqt. Ndajemi ne. Kemi Juventusin e Allegrit, kemi edhe Romën e Mourinhos. Qofse do ishte Mourinho të Juventusi, ato finalet e Champions League që ka humbur Juventusi, sa prej tyre mund t'i kishte fituar? Është shumë interesante kur vjen puna te trajneri. Trajneri si Mourinho arrin të bëjnë diferencën. Edhe si Ancelotti, sepse janë trajner ekspert që në momentet caktuara marrin më të mirën e qendrës shumë kësaj, sepse nuk e di, mund të më korrigjoj Naimi, sepse niveli në cilin luan Roma është totalisht i kundër nga ai që synon Juventusi. Të luash në finale Champions League me Realin, me Cristiano Ronaldo, me një ekip 1 miliard euro, nuk besoj se Roma apo Mourinho do të bënte më mirë. Nuk e di çfarë mendimi ke ti Naim për këtë krahasim të Rozarbit. Prapë është interesant, është del një farloj përfundim interesant. Edhe Juventus nëse kaluaj të në këto nivele, ka investuat shumë dhe në fund nuk ka fitu, ku del matematika me Romën që merë pjesë më rallë dhe po flasën për shumë për dy vitet e fundit nëse edhe son të fiton një arin dy trofej. Na im këse një lërë si të mbasë është finalin e Champions League dhe të mbasë është finalin e Europa Ligës. Po më duket paket që diqme tani. Jo, krejt në regu, po nuk je trofej. Nuk je trofej evropian, të është esenca. Sepse kishte dalë sot një lajm interesant. Chelsea ishte skuadra që kishte investuar më shumë në 5 vitet e fundit në merkate, 1.2 miliard euro. 600 milion euro vetëm këtë vit, nëse zgaboj. 1.2 miliard euro, Juventusi ishte e dyta 800 e sa milion euro. Juventusi e dyta. Llogarita tani diferencën e madhe që ka me skuadrat e tjera që nuk kanë investuar shifra të tilla dhe nuk ka fituar asgjë Juventusi, përveç titujve kampion që ka fituar me Allegri. Absolutisht. Që edhe këtu është diferenca që e gabuar e strategjive që ka bërë Juventusi në vitet e fundit, që peshojnë edhe te trajneri Allegri, besoj. Mourinho nga ana tjetër nuk është se ka bërë investime të mëdha te Roma. Do ta pranojmë te Manchester United apo te klubet të tjerë. Një fakt interesant tjetër është që ka marrë në ekip futbollist si Matic, i ka rikthyer në sistem futbollist si Matic. Matic ishte një nga shkatrusit më të mirë në epokën tek Chelsea, Naim, të paktën për atë që ka dhënë me Chelsea. Po, është tash në Kosemua, në vite. Me të ka arrit me ndërtu Roman, me Chris Smalling, me futbollist që ndështa në kampionatin anglez asë qënë logaritmo. Ishin të skarcuar, ishin larguar nga Manchester United. Bayern i transferon Sadio Mane në 30 vjeç.
Një ekip që synon kompeticionet evropiane. Prandaj dështoj këtë sezon. Dështoj nga trajneri, dështoj edhe nga strategjia e mërkatës gabuar që bëri Kan dhe Salihamidžić. Kështu që këtu dalin edhe gjitha përfundimet e mundshme se ku kanë gabuar. Këtu ka gabuar Juventus, si këtu ka gabuar Manchester United në sezonet e fundit, ka gabuar Bayern në dy sezonet e fundit që nuk ka bërë mërkatët mirë. Kemi nga në tjetër Real Madridin që po punon mjaft mirë me të rinjt. Ok, po edhe Reali në këtë pikë është. Me që po flisim pak për Bayernin, Kan dhe Salihamidžić nuk janë më pjesë e Bavarezve. Salihamidžić që kur mbylli karrierën si futbollist, mori rolin e drejtorit tek Bayerni, tani më vendimi sa i drejtë që ndron këtë vendimi ishte bordit. 5 minuta pas vërshëllimit finale që ndodhi gjatë ndeshjes fundit. Ishte interesant, ato ndërkohë po festonin, në telefonin e tyre kishte ardhur mesazh që ishin shkarkuar dhe në mediat në mos e drejt, kur nuk bën punën mendoj se është vendimi më i drejtë. Po Bayerni shumë interesant ka qenë puna me Oliver Kahn-in, pasi e kanë pyet shumë shpejt e kanë pyet pse nuk morë pjesë në ceremoninë e ndarjes së trofeut. E ju ka përgjigjur shpejt, më kanë thirrë në telefon, kemi pasur një mbledhje të bordit, nuk e ka ditë në ato momente se çka ka menduar. Edhe kur kanë arritë atje më pas e kanë marrë lajmin se është shkarkuar. Shumë presion, Naim, mbi Kan dhe Salihamidžić mendoj. Nga bordi drejtues, më gjithë faturën e dështimit, kjo dyshe e mori për sipër. Unë mendoj që edhe i kam fajet. Unë mendoj që fillimisht prishja e raporteve me trajnerin Nagelsmann e me njëhershme nuk është natyrën e Bayernit. Unë mendoj që kanë dalë komplet nga sistemi Bayernit në funksionim. Të lihet një skuadër si Bayern Munich pa nënt shklasik, pa sulmues tipik, është një ide, nuk e di si e kanë menduar me dërgu Bayernin në faza tjera me Choupo-Moting. Është e pamundur. Na po dhe Sadio Mane, zvendëson Sadio Mane Lewandowskin. Sadio Mane është një ansor, di gjithë bota që është ishte ansor te Liverpooli, ka luajtur ansor te Liverpooli gjithkohon. Ka qenë trinom me Firminon dhe me Salah. Muhammed Salah. Po prapë, ka i lajmë të mirë në gjithë të që Bayerni, edhe pse bëri një nga sezonet më të shëmtuara, mund të themi, dhe një nga lojrat më negative në gjithë historinë, prapë merë trofeun. Po mori trofeun nga një skuadër si Dortmundi që nuk arrin të përballoj një presionin e ndeshje finale, përballë 80.000 tifozve, kë atë ditë unë ndoqa ishte që nga ora një drekës që tifozët e kishë mbushur gjithë stadiumin, 80.000 njërez, në mësën ishte pa falshme që Dortmundin në shtëpinë e ti të humbas në atë loj mënyre, me atë loj forme të loje shumë e dobët, pa organizuar në mbrojtje, duke si kampionat shqiptar që për e linte që të fiton të bajnë nga në tjetër. Kampionati shqiptar ka pas një gua një gartë tja zakonshme, mendoj, deri në fund, me Partizanin kampion, por Naim si e be këtë garën dhe këtë mënyrën se si Dortmundi nuk gjenë forcë, edhe pse me 2 pikë para në ndeshjen e fundit, humbet një penalti, pëson 2 gola, më pas të rikthehet të barazoj. Qëfar i mungoj kësaj skuadre, përveç naturisht emrave, vetëm Marko Reus mund të themi, deri diku Sebastian Haller, pjesa tjetër janë lojtar, mund të them dhe nën mesatar. Këtu përmendoj që e pa më së mire se qka do të thot me pas dëshiren jashtë zakonisht madhe për me arrit një sukses, për me arrit dheri të fitorja, po më së me qeni për qëndru në ndeshje. Pra, unë mendoj që në këtë ndeshje është doshtë me qenë me kukët fëtoft komplet skuadra e Borussia Dortmund, këtu ka qenë e kundërta. Ka qenë komplet dezorientimi skuadrës në aspektin e lojës dhe me pranu golja për një skuadrë që ka qenë pas një synim Bundesliga, ishte e të mërshme. Unë për vetë e kom përjetu Superkupën e Gjermanisë me përqilën nga stadiumin Signal Iduna Park dhe kom dje jashtëzakonisht keqarit madhe për tifozët e Borussia Dortmund, pas janë ndër tifozët më të jashtëzakonshëm. Ke vajtur atje po thua në imë, ke qenë në stadium? Po. Në qëfar viti? Bëhet fjallë për vitin nëse nuk ka bëjt 2019-a, ose 2018-a, nuk jam i sigur të arë të cilin vit. Po vit prap që fiton të Bayerni, më duket paske qënë pak, mund të them, kësi edhe pak tërës për Dortmundin, ndoshta. Po, e vërtet. Sepse, naturisht që prej 2013-ës, nëse zgaboj, Dortmundi nuk fiton asgjën Gjermani. Në kuptim nuk fiton kampionatin, okej, sepse trofet e tjerë, Bayerni aty i ka lënë, aty i la dhe këtë sezon. Plus asaj një futbolist si Marko Reus mbetet pa trofe dhe pa besushme.
Duhet ishte larguar, mendoj se duhet ishte larguar. Se dhe Toti ndaj vuajtjet e Roma. Më shumë se sa që duhet besoj. Gjithë janë larguar, edhe ata punëtorët e fushës janë ndruar, sipas asaj që shkruajnë mediat, vetëm Marco Reus është aty. Dhe Rozalb, duke qenë se ne kaluam nga Europa tek Gjermania, por edhe për ta përmbyllur pak, ka një skuadër në Europë që vërtet të ka bindur këtë sezon, një skuadër që mbas jo vetëm këtë vit, por edhe në vijim mund të jetë një skuadër e fortë, një skuadër që do të ketë atë rendiment që ka pasur Reali në periudhën e tij, Barcelona, Bayerni. Besoj nëse diçka arrin ta përfundoj sipas planeve që ka Guardiola, besoj është e padiskutueshme që është Manchester City. Ka nëse arrin të bëjë trinomin e trofeve. Është një skuadër do të thoja fantastike, programuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Por që do të ketë një finale të vështirë me Interin, edhe në ditë e fundit ka pasur deklarata të shumta që edhe nga vet Guardiola që duhet kemi disi frikë ndaj zikalerëve sepse janë një skuadër shumë cilësore. I ka surprizuar disi në formën që ka treguar në javët e fundit. Te skuadrat e tjera kemi në Spanjë kemi Barcelonën që fitoi kampionatin pa shkëlqim do të thoja, fitoi në formë sikur ia la Realin nga ana tjetër, nuk u përqendrua në kampionat, por vetëm në Champions League. Në Premier League, si që thamë, është City. Në Bundesliga ishte Bayerni që fitoi nda një Dortmundi, do të thoja, të lodhur. Kampionatet e tjera... Sot kush fiton, Rozalb? Në parashikimin, di madhin parashikimin a imit pasi... Besoj që e fiton Roma, e fiton Jose Mourinho. Naim, kush fiton sot dhe pas saj në pak sekonda më thuaj, ai kemi tre fitues italian për gjatë këtij sezoni në kompeticionet europiane? Sonte besoj triumfon Roma, për dy finale tjera dhe tjetë shumë e vështirë. Besoj që Fiorentina ka me pas të loshe tjerë zakonshme me West Hamin, kurse një kësisht edhe Interi me Sitin, edhe pse pajtona me një pik të Rozalbin që thot që Interi mund t'i krijojë të loshe më shumë se sa që i ka krijuar Real Madridi, pasi besoj që arme fuqishme në këtë betejë këtë Interi është mesfusha, ka pasë mesfush që jashtë zakonshme. Edhe Surni ka qenë produktiv, po është ndihmu shumë nga mesfusha. Me një loj më të fort mesfushën besoj që i kryen të lashe Manchester City. Ndoshta jo përfitore, po jo edhe që shpritit, ndoshta nga dikush që City do të ketë një ecën e përparë për ndeshën me Interi. Sigurisht, unë fakt ju falendoj për parashikimet tua dhe për pjesëmarrjen në këtë emision të Kubit Sportiv, por prap kam ato dyshimet e mia se më shanse për të fituar ka Interi ndaj Manchester City, se Roma ndaj Sevilla. Gjithçka mbetet për t'u parë, ne sigurisht do të jemi në pritje se çfarë do ndodhë në këto tre finale të jashtëzakonshme europiane. Miq, ky ishte Kubit Sportiv për ditën e sotme. Ju takim nesër në orën 19:30 nga Enrico Gabaj. Natën e mirë dhe mbrëmjet këtu.